Ajo që unë mendoj se ka ndodhur me skenën këtu, po dua edhe një vështrim të jashtëm, tuaj, është që më shumë është politizuar teatri se sa teatralizuar politika dhe fenomenet politike. Politika ndërhyn më shumë të teatri sa që ndërhyn teatri të politika. Rasti i shumës teatrit është rasti më flagranti kësa edhe protesta për mbrojtja në teatrit, po ashtu rasti më flagranti kësa që qytetarët mbrojnë teatrin nga qeveria. Është... Ne kemi, dhe në atë kohë, emi solidarizu, kam qenë si ushtrues detyre i teatrit kombëtar në atë kohë, kur urnu teatri, sepse urnu në pandemi. Edhe kemi qenë bashkë me një grup njerëzve për rreth, që në janë bashku, kemi organizuar një protest kundër shemjes së teatrit. Madje, disa dhe prej medjave na kanë kritikuar këtu, po që a me thonë, është pabesueshme me marrë një vendim të tillë, sepse nëse do të thirrëshim në vendin ose lokacionin ku ka qenë që është qendër, unë mendoj që ai restorani që i thonë kosovarëve aty, Tajvani është shumë i përshtatshëm për me ndërtu një ndatër ose një operë, një ndërtesë të teatrit aty, nga se do të shihet nga Katalane, dhe kemi një park shumë të madhë, po ja që liria për me rënu, ka qenë shumë e madhe me rënu një teatër, se sa me rënu Tajvani, dhe kjo është fatkeqësia e shoqënisë shqiptare, po lidhna me politikën që po thu,